Jeton në vend dëtar ku rrezet e diellit shumicën e kohës të djegin trupin. Ndërkaq udhëtimet e tij edhe atë në Kosovë zakonisht i bën në kohë me shi, por jo pa arsye. E krejt kjo ndodh për faktin se ky mot me shi e vran sira i ngjason më shumë me Jugosllavisë, periudhës të bëmat dhe pasojave të saj. Kjo është Kristof Knepek, gjysmë gjermane, gjysmë portugez. U rrit në Gjermani, ndërkaq tani jeton në ishujt Azore që gjenden në Oqeanin Atlantik mes Evropës dhe Amerikës. Jeta personale është goxha protokollare, pasi që punon në administratë publike, mirë po ja saj ai është fotograf. E së fundmi është duke bërë një ekspozitë për vendet e ish Jugosllavisë. Ekspozitë kjo që do të mbahet në Portugali. Korat më të vështira të Evropës lindore, ai përjetoi si i ri, tani është duke i vizituar këto vende për të parë monumentet historike dhe zhvillimin e tyre. Për mua, por sa më shumë udhëtoj edhe në vendet e tjera të Evropës lindore, po mendoj të bëj një blog për të gjitha udhëtimet e mia. Unë jetoj në Portugali, ku vitin e ardhshëm do të bëj një ekspozitë në bibliotekë për udhëtimet e mia në ish Jugosllavi. Luftrat, masakrat, komunizmi e diktatura që ishin pjesë e Jugosllavisë ndikuan te Kristofi kur ai ishte i ri. Edhe gjendja sot me ku sipas ti Ballkani është të kryq mes perëndimit e Rusisë e shtyn edhe më shumë që të rezervoj biletën. Jam i lindur në vitin 1971 dhe kur ishin luftrat Jugoslave isha në të 20-at dhe kam kujtime të freskëta nga luftrat në Jugoslavi. Tani dua të vizitoj shtetet që ti shoh si janë zhvilluar gjatë 30 viteve të kaluara. Disa u bën vendet të Bashkimit Evropian, disa janë udhkryq mes BE-s dhe Rusisë, pra është një përzierje interesante. Dhe po bëj fotografi, ndonë se jam amator, por më pëlqen të fotografoj. Aparatin në dorë mori biletën e aeroplanit dhe nis drejt aeroportit Adem Jashari. Dëshira e tij lidhet edhe me ish presidentin e Jugosllavisë Tito dhe monumentet e kohës së tij. Ka disa vite që vizitoj vendet e ish Jugosllavisë dhe këtë bëj për dy arsye. Njëra arsye është që të vizitoj memorialet në të gjitha këto vende, pra monumentet e mëdha të mbetura nga koha Titos ish Jugosllavisë. Dhe arsyeja e dytë është që kërkoj vende të braktisura, ndërtesa, hotele, fabrika. Pra këto janë dy arsyet. Dhe sigurisht mësoj më shumë për historinë e këtyre vendeve që vizitoj. Para se të vija në Kosovë isha në Serbi, Bosnjë, Shqipëri, që nuk ishte Jugosllave, Maqedoni e Sloveni. Duke vizituar vendet e Ballkanit, ai u ndalën ndërtesa kyçe të asaj kohe. E Prishtina e impresionoi me bërë ramizin Radio Kosovën e ndërtesën e qeverisë. Nëse kthehesh pas në kohë, Kosova ishte krahin, e cili ishte shkaku që e shtyu atë ta vizitoj vendin tonë. Kosova sepse është fillimisht shteti më i ri në Evropë dhe arsyeja dytë është sepse njerëzit nuk dinë shumë për Kosovën. Pra këto janë arsyet pse e vizitoj. Dhe ndoshta sepse njerëzit kanë një mendim negativ për Kosovën, por unë nuk e besoj këtë dhe dua që të zbuloj më shumë për Kosovën. Mendimet negative për Kosovën u larguan me të mbërritur. Zotëri Knepek u ndjen shumë i sigurt dhe i mirëpritur këtë. E gjëja kryesore që i la përshtypje është mundësia për të komunikuar me vendasit. Të jemi sinqert, unë por sa erdha atje dhe nuk pata shumë kohë të mësoj shumë gjëra për Kosovën. Njerëzit janë vërtet shumë të mirë, është e sigurt, asnjë telash. Janë shumë të sjellshëm, si në ndërrimin e parave, në shitblerje dhe flasin shumë mirë anglisht që më ka befasuar. Ndoshta për shkak të prezencës së të huajve, nuk e di. Sipas ti, tranzicionin më të vështirë të dalës nga Jugosllavia ka pasur Kosova, ai ka por gjëra pozitive më shumë se që ka menduar. Teksa nuk do të kishte frikë që edhe djali ti 14 vjeçar ta vizitonte Kosovën.